Për shëndet e dashën zënës, sot do të flasim për veqorit kryesore të zhvillimit ekonomik të Amerikës e Jugut. Ndë qështjet kryesore të mësimit të sotën janë karakteristikat e përgjithshme ekonomike, faktorët natyror në të zhvillim ekonomik, faktorët historikë o shëqëror në zhvillimin ekonomik të rajonit, sektorët e ekonomisë sa Amerikës e Jugore. Karakteristika të përgjithshme ekonomisë të rajonit të Amerikës Jugore. Shtetet e Amerikës Jugore varen nga vëndet të zhvilluara europiane dhe të Amerikës së veriut. Në këtë kontinent janë të dukshme kontrastet e mëdha në nivellet e zhvillimit e modelit ekonomik. Modelet ekonomike të rajonit ndryshojnë nga një vënd në tjetrin. Konsiderojt si rajon i vëndeve në zhvillim. Kushtet natyrore ose faktorët që kanë dikuar në këtë nivel ekonomik, pra një një dhënd në shvillim ekonomik, janë. Fushat dhe urtësirat me përmasa shumë të mëdha. Pasurit klimatike dhe vija e gjatë bregdetare. Pasurit e shumëta minerale. Vargjet malore, kanë të e tyre. Zonat shkretinore dhe problemet e shumëta mjedisore që vijen në rejnë këtë rajon. Pra në një farë mënyre të gjitha faktor kanë dikuar, pra faktor naturor kanë dikuar në këtë nivel ekonomik të rajonit. Faktorët historiko-shoqëror kanë lënë dikimin e tyre në këtë nivel ekonomik, duke njësë nga paqëndrushmëria politike, proceset kaotike të urbanizimit, bëjt fjal për një ekonomi të rajonit funizuse të tregjeve të mëdha botërore. Prodhimi është në duart e pronarve të mëdhejnë të tokave. Përqindja e lartë e grupë moshave të reja bëndë të mundur që të ketë fuqi punëtore në këtë rajon, por me një kosta të ullët. Vëndanimet e qyteterimit e hershme inkas janë burim destinacioni për turizmin, pra që mund të ndimoj dhe niverin ekonomik dhe zhvillimin ekonomik të vëndit. Përsa i përket sektorit të partë të ekonomisë, zhvillimi i bujsisë ekstensive të tipit të plantacioneve, kultivojnë kultura që janë specifike për tregjet e mëdha ndërkombëtare. Brazili është prodhuesi më i madh i kafes, që cilsohet dhe si ari i jeshil. Prodhimi të tjera janë: kallam sheqeri, kakao, pambuk, duan, ananas, banane e të tjera. Për sa i përket brektoris, rritja e qethevë në rafshnaltat e brëndshme. Pra si pjese e sektorit të partë të ekonomisë. Peshkimi, një beprimtari në lullëzim përsa i përket të rajoni. Pemtaria, u punë të arrojnë pa përmëndur Amazonën me lëndën drusore, duke specifikuar drurin e kauqukut. Bujësia ka, ka rëndësi të madhe për ekonomin e këti rajoni. Përsa i përket sektorit të dytë. Industria është e kuvizuar, bazohet kërësisht në industrinë nëzjerëse dhe pasuruse të mineraleve. Nafta bruto eksportohet dhe nuk përpunohet në vend. Venezuela është një ndër prodhuesit më të mëdha të naftës në botë. Pra rajoni ka një prej prodhuesve më të mëdha të naftës në rajon që është Venezuela. Për sa i përket industrisë nxjerrëse, dallohet për nxjerrjen e arit, platinit, smeraldeve, të cilat janë më të mirat në botë për nga cilësia e tyre, bakër, boksitet e ekurit, plumb, zing, magnez, kallaj e të tjera. Vitet e fundit po zhvillohen disa deg të reja bashkohore, si që është industria e montimit të automjeteve. Deg të tjera të industris, kemi industrin ushimore, industrin metalurgjike, industrin tekstile, industrin e letrës dhe celulozës, industrin petrokimike. Industria me para apo më shumë në vëndet e zhvilluara si Brazili, Argentina, Venezuel, Kina, Kili. Pra më falni, pra është rajoni, është vëndi i cili do më thënë të Brazili, Argentina, Venezuela dhe Kili më banë peshën kërësore të industrisë të rajonit. Përsa i përket sektorit të tretë, të në një farë niveli është zhvilluar trektia, turizmi dhe artizanati. Përsa i përket turizmit është bërë gjithë një dhe më shumë një burimi rëndësishëmi të ardhurave për shumë vëndet Amerikës jugore, përmëndim pasurit historike, arkitekturore, bukurit e veçanta natyrore, pejsajet magnitse të rejse, të rejqin miliona turist për zdo vit në Amerikën e jogut e do të mundsojnë rritin e nivelit ekonomik të rajonit. Ju falem derit për përmëndjet, shpresojt kemë qënë e kuptushmet e kjo. Shihemi orën tjetër, dhe rater, kalofshi bukur.